ishtë knajtësi për neve që gjithët kohë që pas realizimit të këti manifestimi të përgjigjeni në pyetjet të cilët ne do t'ju parashtrojmë juve për ndjekësit tanë të një historit. Faleminderit shumë. Faleminderit për ftesën. Si fillim më tregoni si kaluat sot, sa po mbaroi takimi me njerëzit, kishë gjithashtu debat, si u duk? Jo, ishte një aktivitet i bukur, unë erdha me knajsi, Rezna është botusi im në Tetovë, disa librave, qoftë veprat mia, qoftë edhe përkthime, sepse ishte edhe eseja e famshme Edgar Morand, Europa në mendje, që e kam përkthyer unë, pra ndjehemi kënaqur nga një analizë shumë profesionale që i kishte bërë romanit tim profesoresha Emine Shabani, nga vëmendja e publikut, nga kuriozitet që tregun për shumë nga të pranishmit për ta lexuar romanin në vazhdim. Në fund qëllimi i këtyre takimeve është të shtohen lexuesit. Normal. Realisht pati dhe një debat, do doja si fillim ndalim këtu dhe më pas do flasim dhe për veprën. Si të duk komentimi i autorëve shqiptar, të cilët zakonisht hudhnin gishtin tek njëri tjetri sa i përket problematikave që ndoshta i hasim ne vetë si shqiptar? Po janë problematikat janë gjitha me vend. Njazi Muhamedi ngriti disa probleme shumë serioze për marrëdhëniet e shqiptarëve me librin, për policentrizmin e pajustifikuar të do të thënë, jo konstruktiv që bëhet sepse shtrihet deri në shpërndarjen e librit, në parcelizimin e botës së librit, në mungesën e sistemit të vlerësimit të autorëve shqiptarë. Pra pati disa probleme shumë të drejta që u ngritën këtu dhe që kërkojnë zgjidhje, por që nuk mund të zgjidhen nga vetë shkrimtarë. Duhet zgjidhen nga politika në një farë mënyre. Kufit midis këtyre parcelave, po i quajun të letrare shqiptare, se i ngre politika dhe ajo duhet t'i heqë këto kufi. Por, mendoni se është një bazë e fortë Shqipëria që të merë hapin, do shta për ndryshime apo jo? Por, Shqipëria është baza më e fortë. Është shtetë, sovran, i vjetër, me kapacitete shumë të mëdha se sa Kosova apo se sa Shqiptarë, Shqive, Macedonia e Veriu, dhe në këtë kuptim, por nuk mund t'i bëj vetëm. Pra Shqipëria mund t'jetë lokomotiva e zgjidhje dhe duhet t'jetë lokomotiva e zgjidhje se këtyre problemeve, por nuk mund t'jetë vetëmi. Nëse mendon vetëm, pra nuk duhet bërë me i koncept paternalist gjërat, as nga Shqipëria, duhet bërë me i koncept bashkëpunimi me gjithë faktorët kulturor dhe politik të hapsirës shqiptare në Ballkan në mënyrë që të arrihet rezultati dëshiruar. Zonjush Berisha gjithashtu potencoi se nuk njihemi shumë në Shqipëri, nuk na njohin neve dhe aqë shumë. Ndoshta dhe luan rol kyç politika që më pas është puna si nxirë, ta themi që ka problematikat e tjera? Po, atë problematikën që shtroi profesoresh Jolca Berisha, unë e shoh të lidhur me problematikat që ngriti Njaziu, domethënë në tërsinë e tyre janë mosnjohjet. Po aq e fortë është mosnjohja edhe e autorëve shqiptar të Shqipërisë në Tiranë, pra nuk ka një diferencim. Mosnjohja është e tillë sepse mungojnë sistemet e vlerësimit dhe e një lloj hierarkizimi, si më thanë, të vlerave në mënyrë që lexuesi, dashamiri i letërsisë të shkojë drejt për drejt te veprat më të mira, pavarësisht nëse ato janë shkruar në Tiranë, janë shkruar në Tetovë, janë shkruar në Ulqin apo janë shkruar në Prishtinë. Pra në këtë kuptim unë besoj se mungesa, do një jam dakord me mënyrën se si u shtruar këtu, që mungesa e një sistemi vlerësimi serioz, real, është arsye themelore që nuk e njohim, nuk njihen shkrimtar shqiptar. Domethënë ne kemi një situatë ku në Shqipëri, në Maqedoninë e Veriut dhe në Kosovë bëhen një më shumë se 20 universitete ku studiohet letërsia shqipe, letërsia në përgjithësi. Pra ka katedra, ka departamente të letërsisë. Dhe gjithë kjo nënkupton disa vjetra e vjetra profesor
që jetojnë për letërsin dhe me letërsin. Të cilët nuk marrin penën për të shprehur për libra, për romane, për poezi, apo për tekste dramatike, jashtë atyre që përfshihen në kurrikulën që i jepet studentëve. Këta duhet të jenë vlerësuesit armate madhe për letërsinë e një kombi 6-7 milionë që jetojmë ne në Ballkan, s'po them, s'po flas për diasporën. Dhe këta nuk marrin penën që ta bëjnë. Shumë parazite janë. Gjithë trupa e profesorëve të letërsisë në të gjitha universitetet shqiptare, që nga Gjirokastra deri në kundion në cilin qytet Kosovës është universiteti më i largët, të gjithë janë një trup parazite për sa i përket leximit, vlerësimit edhe një lloj renditje, si më than, tërheqjes së opinionit publik tek vlerat më serioze. E qartë. Por mjafton ta themi kështu, ana e mirë ose ana pozitive është që në një farë forme manifestimet e këtilla na bashkojnë, apo? Po sigurisht, është një gjë shumë e mirë, por nuk e bën dot një shoqat vlerësimin e letërsisë. Normal, po. Nuk e bën dot. Ajo që duhet bëj kritika letrare, bota akademike, universitare, si dhe akademit, sigurisht, por të fundit, unë nuk i vënë rëndësit më dha se qëfar mendojnë akademit dhe akademikët, por unë kritikën letrare në radhë par e kërkoj tek profesorët e letërsisë. Shpresoj që sa më shpejt të kemi ndryshime, është një tematikë shumë e zgjeruar realisht. Tani të ndalemi tek vepra, vera pakthim, e cila u komentua edhe nga profesoresh Emine Shabani, është edhe film, si të duket tani ta bëjmë atë krahasimin në kohës kur e keni shkruar dhe tani që komentohet shumë? Po, kjo është shkruar në vitin 1985, në më thënë gati 20 vjetë, 37 vjetë më parë është shkruar kjo roman. Dhe fakti që në vitin 2022 flitet me terma të mira dhe konsiderohet si një roman i rëndësishëm i letërsisë shqipe, si që tha profesoresha Emine Shabani, tregon që romani ka rezistu kohës. Pa nuk ka qenë një roman që stinor, që mbaroj një stin i ku duhet kalosh të një roman tjetë. Dhe për autorin, kjo është një knajsi e veçantë, është një lumëturi e madhe, të shohë është që romani jëtë po lexohet dhe nga breza lexuesish të cilët nuk kishin lind kur është shkruajtur ky. Po ashtu është një knajsi e madhe për mua të shoh që ka rregullisht përkthime në gjuhë të huaja. Pra ky do të thotë që vazhdon të bëj jetën ndërkombëtare për këtu deri tani më shumë se 10 gjuhë janë bërë në shtypin evropian dhe jo vetëm janë bërë mbi 50-60 artikuj analitik nga kritik shumë të njohur, që nga Alen Boske e tjerë të cilët janë shprehur me terma vlerësues për këtë roman. Kështu që në këtë kuptim, përsëri ndjehem një autor mirë njohës ndaj romanit tim të parë, sepse vazhdon të shërbej edhe romaneve që kam shkruajtur më mbrapa. Normal. Të ndalemi pak tek lexuesit e Maqedonisë. Sa keni njohuri në fakt qoftë edhe për lexuesit, për shkrimtarët, për gjithë ata autorët të cilët fakt jetojnë dhe veprojnë këtu, por njëkohësisht vlerësimin të cilën ata e kanë dhënë për këtë libër. Po unë njohuri për nuk mund të them si jam një njohës i thellë asi zhvillimeve letrare në Tetovë dhe as në Tiranë, sepse kam jetën time të veçuar për të shkruar libra, por besoj se autorët më përfaqësues që kanë shkruar dhe vazhdojnë të shkruajnë në qofshin ata në Tetovë apo në Shkup apo në Gostivar, i kam lexuar që nga Luan Starova i ndjeri tashmë, por ja kam lexuar gjithë veprën romaneske, kam lexuar veprën e Kim Mehmetit, kam lexu poetët, Ahmed Selmanin e gjithë ato poetët, për të mos bërë se emrat pastaj të prishin me njerëz, por për të mos mbetur tek emrat caktuar, mund t'ju them që një pjesë të madhe të autorve serioz në poezi dhe në prozë dhe që jetojnë në këtë hapsirë të Maqedonisë Veriut, unë i kam lexuar dhe për disa prej tyre kam vlerësim shumë të lartë, disa jo dhe
aq të lartë që është normale, marrëdhënie me librin janë personale. Mm-hmm. Besoj se këtu po zhvillohen edhe botues serioz, më shumë është një nga cilë mua më pëlqen, Hashim Baftiari me Reznen, ka botu librat mirë, është kujdes për librat. Kam djerë ke qardi kur kam lexuar në për rrjetet sociale që po mbyllej libraria Çajirit, do të thënë, nuk e dija a i mbijetoj dot apo i ka mbijetuar. Shqyr, gëzohem shumë, një librarie mrekullueshme, ne s'kemi në Tiranë një librarie aq mirë, por kjo është nuk mbyllja një librarie do të ishte një trishtim i madh sepse do tregonte që një numër shumë i madh njerëzish nuk lexojnë libra. Ishte keq për gjithë qytetarët. Pra në këtë kuptim, unë besoj se edhe në hapësirën shqiptare të Maqedonisë, njerëzit shqiptarë janë gjithnjë më të vetëdijshëm për rëndësinë e letërsisë, për rëndësinë e kulturës. Politikanët shqiptarë që janë në institucione duhet të jenë dinamik në mbështetje të krijuesve, por edhe të shpërndarësve të letërsisë, edhe të librarive, edhe të shkollave ku studiohet letërsia. Pra duhet një bashkëveprim në rritje. Ekzistojnë disa baza të rëndësishme, por bashkëpunimi duhet të jetë në rritje. Tani shohim se me globalizimin realisht ka filluar dhe në fakt mësimi leximi online, e cila është një diçka shumë e mirë, por mendoni se humb vlerën ky leximi klasik? Po, unë i përpa, jam old generation në kuptimin e, jam i ati brezi që mendon se libri si objekt, si send, është i pazëndësush. Marrëdhënia që ndërtohet kur hap librin, aroma e letrës, shtypur, gjitha këto, nuk zëvendësohen dot nga aftësia e kompjuterit apo e telefonit. Kështu që unë besoj se do të vazhdojnë të dyja format të ekzistojnë, jam i bindur, sepse shoh edhe të rinj që e duan librin, jo vetëm në Kindle, por edhe në formën klasike të tipografike, do të them. Unë besoj se do mbijetojnë të dyja. Mm-hmm. Por kemi krisë leximit apo jo? Apo e kemi të i kaluar? Me çfarë kriteri ta masim krizën? Tani nëse marrim një shkrimtar shekullit 19, një bestseller i Balzacut ta zëm, shite 1500 kopje. Mm-hmm. Sot edhe një shkrimtar mesatar shet 5-6000 kopje në gjithë hapësirën shqiptare kur është një libër i mirë, kur të mesatar, pra nuk është mediokër, por është libër i mirë. Pra në këtë kuptim nuk besoj se ka krizë leximi. Sigurisht ka pangopje leximi, duhet kishte më shumë lexim, por kriza më duket fjalë që nuk përshtatet, nuk e shpreh realitetin. Mos e përdorim atëherë, më mirë. Që mos të marr shumë kohë, prandaj dhe mundova që gjithçka të cek në këtë intervistë të shkurtër, sepse do keni kohë dhe mundësinë fakt që të kaloni edhe me lexuesit pak kohë së bashku. Për fund, ne dim dhe ju njohim si ish ambasador i Francës, i Shqipërisë në Francë, më falni, gjithashtu dhe si ish ministër i jashtëm, gjithashtu. Tani më nuk merreni me politikë? Jo. Ok, kjo është gjë e mirë realisht, por më tregoni pak si e shihni këtë çështjen e Ballkanit për momentin, negociatat, si u duket, po vlon bota në thojza ta themi, sepse ka luftra, kishim pandemin, do të thënë çështja e emrit në Maqedoni, e cila ishte një diçka e cila u diskutua shumë më pas antarësimin në BE dhe NATO, si u duket Ballkani në përgjithësi? Ballkani duhet të shkojë në Europë, në kuptimin duhet të jetë pjesë institucionale, është pjesë kulturore, pjesë historike e bashkimit e Europës, tani duhet jetë edhe pjesë e bashkimit Europian, dhe sa më shpejt. Unë jam i bindur, jam një europianist i palkundur për të ardhmen e Shqipërisë, të Kosovës, të Maqedonisë Veriut, të Malit Zi, edhe të Serbisë, edhe të Bosnjës, duhet jenë pa tjetër pjesë e bashkimit Europian. Është një familja me gjithë problematikat veta, është familja politiko-ekonomike, kulturore, më e shëndeshme që ka njofë njerëzimi.
derim sot. Që nga Krishti, edhe para Krishti, që nga Davidi. Në këtë kuptim, unë tani konstatoj me një keqardje se kur ka vullnet për të ashtyrë hapa për para, për shumë Macedoninë e Veriut dhe Shqipërinë, pengesat bëhen, vinë nga me origjinë balkanike, pengesat që nxjerr Bullgaria, për mua, edhe si ish diplomat, nuk po them si një shkrimtar që e shef me humanizm, por edhe si një njeri që ka qënë bi 20 vjetë në politikë dhe gjithmonë në marrëdhënie ndërkombëtare, pengesat që nxjerr Bullgaria nuk kanë justifikim. Sepse nuk du të hy të pikat një atë, a janë të vërteta. Procesi i antarësimit të Macedonisë Veriut, në rastin konkret, është i gjatë i antarësimit të Bashkimit Evropian. Se e letë të eci një etapë për para procesin, ke kota presësh më derin të fund të këti procesi që zgjat me vite, ka kohë Bullgaria të diskutoj e të negocioj e të gjej zgjidhje. Pra nuk duhet penguar që tani. A që më tepër në kontekst e zhvillimesh globale, si që është lufta në Ukrajin, përpjekjet e Rusis për të rritë influencën në Balkan, edhe vendet tjera, jo dhe aqë të dobishme për Balkanin, përsa i përket integrim të Europian, këto duhet të jenë të meren seriosisht dhe si motivim, edhe jo vetëm në Shkup apo në Tiran, po duhet meren si motivim edhe në Sofje. Jo qoftë, shpresoj që në fakt të kemi ndryshime dhe përmirësime në këtë aspekt për anën e mirë. Unë ju falemderoj shumë për kohën, mundësinë dhe shpresoj që do shihemi përsëri dhe ju presim në Maqedoni më shpesh. Faleminderit, faleminderit. Do vi me kënaqësi.